Dihet, unë dua ta filloj me një intervistë që titullohet Sa e njihni ju të dy njëri tjetrin? Jeni gati? Po. Okej. Okay. Kush e merr hapin për të pajtuar i pari në dyshën Robert Patrice? Unë e marr hapin i pari. Asi që është pak më i vjetër në moshë. Ti je Sederli, themi ne këtej? Jo, po, ai që është gabim gjithmonë merr atë hapin. Domethënë Patrice është gjithmonë gabim, po. Ja, ja, do mahnitet. Jo, po, ashtu lshoj peun e gjithmonë me gjithë kënd, jo vetëm me vllahun. Je tolerant. Ashtu themin i lshojmë pe, domethënë. Nuk më duket që je tip shumë i butë, se dorën e shoh që e ke të fashuar. Ajo dera nuk ishte e but. Nuk ishte dera. Pastaj do nuk desh. Mos kemi but. Okej. Tu dhims dera, besoj. Më dhims pastaj, kur e pash si u lëndu dera. Pastaj të regullu dera se dora. Se dora, po. Ka një muj që e ka kështu. Kush është çuni i preferuar i mamit? Nuk besoj që na dallon, edhe pse ka qenë gjithmonë pak... Ta një gjelozira pak në familje ka një qik, në me të gjelozira në thonjë za. Më besoj që edhe në shtëpi ka interes. Ka, absolutisht, çdo marrëdhënie ka interes. Nuk ndahen fëmijët, po un kam qenë gjithmonë ai shtylla e shtëpisë ka qenë fëmia i mesëm. Gjithmonë njëri në shtëpi kështu e han ato që duhet me kujdes edhe kur i largun nga puna prindërit në vitin 91 në ish Jugosllavi, unë isha 13 vjeçar. Edhe fillova me u marr me muzikë, kështu që unë jam kujdes për katër anëtarë të familjes. Në vend ti e ke rritur Patrice. Patrice është 9 vite më i ri se unë. E shkollova. E rrite, e rrite, po. Edhe kuca mi ka blerë. Edhe këta, okay. Edhe këta tunja këm bërë edhe është. Po dishu, ka ndonjë domethënie, ai momenti, data, dita apo simboli? Jo, këta kam bërë krejt pa plan. Është ndër figurat më të bukura që ekzistojnë mendoj. E kuptoj. As katrori, as trekanshi, as gjë. E kuptoj. Ylli, ylli me pesë cepa. E kam vllaun yll, jam yll vetë për atë. Bile yll limani ja ka kërku këto durt, ka thonë Amishet. Po, jo, jo, okej, jo se duart e ati janë shumë të shtrenjta, edhe për faktin që ju do t'a kuptoni pak më vonë, pse duart e ati janë shumë të shtrenjta. Kush i ka lënë prindrit më shumë pa gjumë nga ju të dy? Definitivisht unë. Ti? Po. Po ti ishe i... Profesionit... Dhe me të deri tani kuptova që ishe fëmija i mbarë, që rrisje të tjerët. Po, këte nga ana tjetër, pëse ke lëmë pajgjumë? Nga Merakosja ka nejtë ata pajgjumë. Jo, jo, ju e kuptoni qëfar duat them me kush i ka lëmë prindi pajgjumë, kush i ka bërë më shumë merak, kush i ka shqetsuar më shumë. Po, atë. Po, edhe për merak edhe mi shqetsu gjithmonë unë, kam qenë pak ma dreshë kështu në... Ma i gjallë. Dukesh kështu. Kemi dhe orgesën, ha? Nuk duke shfarë, si e shfarë të orgesa, në bamë përgjëjsi orgesa. Nuk me pyjtë babin, se më duke se motre kemi ke. Babi motra Berisha. Ka kaluar ndo njerë nga skrapari? Po, vite 70 e ka rejtë. Eri, pse qeshti, Eri? Berti nga skrapari duke kaluar. Okej, kush i merë më shumë robat njëri tjetrit? Unë i marë Robertit robat. Si që bëna i dhe me thënë, si transformohet kur ti i me robat? Apo nuk e ka problem? Nuk, nuk e ka problem. O? Bile për ndryshe këtë thot, meri vetë, meri, se këtë e bleva, po nuk e vesh, ty trinë më mirë. Meri ti është të se kemi pasë asë njerë problem. Gjithmonë kështu me size, me numra, së kemi pasë. Po ndo njëherë që do të shkosh të veshësh në një gjë dhe kupton që ta ka marrë Patrisi, mërzitesh? Po nuk ka mundësi me marrë pa pyt. Pa tregu, pa pyt, ose pa DNA-n e ti. Qunat se kanë këtë, vetëm femrat e kanë. Jo, femrat e kanë, femrat e kanë të marrë. Femrat e kanë të marrë. Vetëm robat shkëmbeni këshu pa problem, apo... Vetëm robat, po. Vetëm robat dhe veturat. Dhe veturat. Në, ka ndodhë në njerë me gota? Ma mirë ta pranojmë. Këtë dorën që e ka thuj, në kur më ka thuj derën e dhomës të fjetës, të të majë robat. Ishte me një të dashur timën, edhe të dhinë nga ty. Dhe gjo, nuk është se këj merë në një gjë tjetër pa pyetur. Ska ndodhë në njerë. Ja, ja, është qunë i regullë. Shumë qunë i regullë. Një pesë morë, ka t'i batëmoni. Mbani shnime, mbani shnime. Të dashurën e tjetrit këtë e kaluam, do me thënë e kaluam, i keni marrë në njerë të dashurën njëri tjetrit? Nuk më kujtohet, s'po di. Jo. Ti, u mendove shumë. Ka dyshim. U mendove, ndoshta simpatin. Ndoshta simpatit, po, po të dashur. Do me thënë, si... Se ma more këtë të kësha simpatia. Si është situata, këtë pëj... Po, ashtë të pëj nga të moja unë. Okej. Kush ka që na jo nejse? Kush ka pasur më shumë sukses me femrat nga ju të dy? Shkurt e Fejza. Pasi që e kinë. Mos mi zbulo të ftuarit. Shkojmë edhe njëherë. Nuk i shmangesh dot. Jo. Okej, po është një pyetje normale. Kush ka pat më shumë sukses me femrat? Me femra.
Se dalon pyetja kush ka pas sukses, edhe kush ka pas më shumë femra. Më shumë femra. Po unë e di që ju duhet keni pasur sukses. Po kush ka pasur më shumë sukses? Ndoshta numër më shumë ka pas ky, për sukses nuk di çka them. Po cilësi mirë, ky ka pas numër më shumë. Po cilësi më të mirë kush ka pas? Cilësi, s'po di nuk. Si keni vënë ndonjëherë në peshore? Jo, nuk kemi vënë peshore, jo. Peshore i vënojmë prindërit. Gjithë gocat janë të mira. Të gjitha? Të gjitha janë të mira. Pa dallime, po. E ke kohë të fundit këtë mendim apo jo, e kam pas gjithmonë. Ndoshta edhe që s'kemi motor, kështu gjithmonë kemi pas një Pranoj, Robert. A është e vërtet? Pranoj t'je motra juaj. Hajde, t'lutem. Nuk ju ka ndodhur ndonjëherë për shembull që t'i thoni njëri tjetrit, shiko, Robert, nuk bën kjo goca për ty. Apo ato normal ato këshilla, ja po gjithmonë kemi thënë. Ti ke thënë Patrisit nuk bën për ty kjo goca. Po nuk i kam thënë se e kam ditë që se ka për seriozisht. Kam ditë që s'do zgjas shumë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që rrugës të kuptosh që. A galon mi atë shkon muhabet e mirë, grah i vllaja. Vazhdo. Kush nga ju të dy është single tani? Nga ne të dy. Pa. Unë ka që 2 vite që jam single. Edhe për Patrisi nuk e di. Jo, ende s'ka kur farë lajmi për single apo i martuar. Okej. Okay. Në rëndësi shëndetit. As i martuar, do me dhe në ti, as i martuar, as single. As i martuar, as single. Ta shë jam në mes. Është complicated që uhet në Facebook kjo. Complicated. Okej. Ka një tension aty. Në ramje të lirë, në rjedhje të lirë. Në rjedhje të lirë. Që do me pi? A do një me pi diqka? Falem deri. Gëzuar. Gëzuar. Për gjitha ta që e ka njësur 2021-in me rënje të lirë si Patrisi. E përshëndes një shoktimin Ari, cili ka thonë, kur dënë me ndru temën, gjithmonë thuj. Hajde gëzuar, okej. Se falem deri. Ari, nuk e ndrojmë temën me një gëzuar ka shkollaj. Ta një kalem të pyetja tjetër. Kush nga ju është më i ndjeshëm? Kush qanë më shumë? Kush bën drama? Nuk di që. Ti Orgesa si mendon, kush nga këta dy? Mua Patrisi më duket pak më... Jo më indishëm. Je më indishëm. Jo më indishëm. E qëllove. Vogli është gjithmonë. Pra të nuk u përgjigjen se shifet. Patrisi është më indishëm. Patrisi është pak më indishëm. Nuk e di unë... Ti qëfar i këshilon kur është në situata me ngarkes emocionale? Unë nuk jam përzi asë njerë në këto muhabete, o këtonë. Si, nuk i thua vajt, mos qaj, pune madhe ka të tjera. Ndoshta dhe nga bon nëse ti, ndoshta nuk jetu e këshilu mirë. Okej. Ti nuk flet, por bon vepra. Për shumë vjen merë dhe kalojmë një tre ditë shkështu. Edhe nuk ja përmeni atë ma betë fare. Si përja përmeni, a shpito mërzite, a qa përse të kalon. Mos u mërzit, pune madhe. Ti nuk e përmeni, fare, dalim, shëtisim. Keni dalë kote fundit? Po ju kemi dalë, po tash po kemi me dalë, po nuk stopemi bashkë. Kush nga ju të dy e ka gruan më të bukur, e ka pasur gruan më të bukur, si ta ndërtoi unë këtë pyetje? Ka penjonën më shumë tjetrës. Të dyja kanë qenë të bukura dhe akoma janë të bukura. Por unë mendoj që kam pas më të bukur. Aha, Patrisi mendon për vetë. Okej, do të thotë këtu zbini dakord. Edhe bashkëshorti yt mendon për ty që je më e bukur. Po lëre bashkëshortin tim tani, ai gëzuar. Si duket? Po, të bukra, të bukra, kemi pas të dytë, kemi pas fatë në bukuri. Okej. Pa që në botë. Po, gruan më një koqire, e dini si është, qëfar do të thotë si fjallë? E dini që ka do me thonë si fjallë dhe shumë qeshët me këtë fjallë. Aha. Sa herë që të përmeme, po. Ha. Nuk di që atë thëmë për këtë pytje. Bësë keni bërë njërë biset me njëri tjetin, ojo, gatuan ajo e jotja, bëm punë shpije. Sot nuk gatuajnë shumë gratë, nuk gatuajnë shumë. Jo gjitha gratë, po këto duhet marrë pra shumë gjerë dhe artiste kanë qenë, kanktare të dyja. Shumë bizi, shumë zona. E kuptova. Dhe janë, kanktare dhe artiste. Patrisi e shumë i përmanë shumë. Prej ardhjes Renes, vajzës në jetë, Nora ka ndryshu shumë. Këtonë, tu marrë dhe me gocën edhe ka fillu edhe me gatu. Patrisi, po Tuna? Edhe po. Edhe Tuna ka ndryshu shumë. Cila na nuk do përgadit ke për Evladin. Shesher 20 gram, 20. 20. Në një sher me mamin, kush nga ju të dy mban anën e gruas? Në një sher me mamin? Kura jo zjet me vjerën. Po nuk janë zënë asë njëherë, por ato nuk di që ka të përgjigjen. Nuk kemi përvojës njështë për para që ka njëtu në bashkësi. Mirë, mund të mos je zënë për shëndu, po ndodhë që të po kjo, ta një gjeti orarin të vinte, dhe me thënë ju anën e kujtë mbani. Kush mban anën e gruas? Ndo me të mojnë balansin, nivel... Ta spjegoj këtë punën e nanave, të vjehrave. Asë njëherë, asë një nuse nuk ka me knaqë vjehrën, se djali saj
është më i miri. Është më i miri. Edhe gjithmonë ka me dalë diçka që kjo ka fajse, kjo nuk po din kështu qunin ti me. Kështu që nuk e di, ndonjëherë kanë faj edhe vjehrat. Kanë faj edhe vjehrat. Ktu kisha thonë nën, ikte babi atje, ma lër grun rahat. Mos na prish këtë. Gruti, hajde te unë, ma lë mamin rahat, kështu më thon. Balanca. Balanca. Mami ti thu kështu mos ndodh, mo grusni shuplak të nxehtë kështu. Ma do mendja që ti je gata të shuplakave, por gjithsesi për batut. Me propanic. Unë falë. Si mendoja që Patrisi ishte i ndrojtur, por jo. E kisha gati. Vetëm pas gocës tre. Është me rrobat mia. Kush nga ju të dy është ëndra e çdo vjere? Nuk puri perfekt për vajzën. S'mundi me fol për veten. Me të thrasin ato vjerrat me të lajmëruar. Vjerrat si kemi tani, unë dua të di, domethënë, si e shihni ju veten në pozicionin e dhëndrit? Po se cili mendojmë se jam burri më i mirë, babai më i mirë, përgatis ushqimin më së miri, i rri gati shtëpisë. Po mirë, krahasoj pak veten me Robertin. Je ti më i mirë apo është Roberti më i mirë? Domethënë, në qofë si burr, orgesa... si burr nuk e di se kam pa 24 orë se si cilët si burr, por si bab, për shembl, nuk shof dalim, edhe ky kushton shumë kohë, ka kohë kvalitative me Renen, nuk më i me bëndë një dalim. Po, ishte pytja për vjerën. Për vjerën, për vjerën. Unë raportet i kemi ashtë mira, sa që ajo akoma më tretë Suzana ma minore, së më tretë akoma dhandri, edhe në dhandri, kështu... Patrisi, ti marrëdhëniet me vjerën? Shumë mirë kam marrëdhëniet me vjerën, po. Tash vetëm me e-maila komunikojmë se me telefon më i kemi prish marrëdhëniet. Tash me e-mail më po kem mundësi me mendu se çka më i thon. Jam shumë kurioze të di për shembull si është një komunikim me e-mail mes teje dhe vjerrës tënde. Për çfarë komunikoni? Me e-mail, se në telefon ti pëlqet më një herë. Hajde bre mos më shurdhat, o për lash. Në e-mail e shkruan oh backspace, e fshin edhe një herë e shkruan dhe ashtu e mban raportin. Okej, domethënë dhe ju jeni kështu, më ka nisur një e-mail vjerra. Mi ia bëni telefon dhe më ia instalua WhatsApp. Vjerës, pëse në e-mail. U kam përshtypje që këta nuk flasin fare, se në me thënë, kur thuet komunikim me e-mail, kam përshtypje që është e koduar. Ka me shakasa ta përshka që jetë në shkup. Po me e-mail me post, shtu me zarf. Ajo të në shkup tjetër. Aha, me post, me letër. Ha, moj. Jo, shumë e e-mail vjerës e rën tjetër. Kësha dëgjuar në njërë. Pytje e fundit e këpjëtësar. Kush është Gjagjaj ose Agja më i mirë nga ju të dy? Është Agja Robert apo Agja Patrisi? Të dy. Hajde tani, një diferencë duhet ta keni. Një diferencë. Ndoshta që jam në moshë më e madhe dhe gjithmonë kam punu prej vëzhlisë dhe kam pas pa kushtet më të mira se kam punu. Patrisi ka qenë shumë më i vogël se unë. Normal që jam marrë me, sidomos me gocat e polit vllaut të madh që e kemi. Ja kam bërë dasmën, i kam bërë muzikë ta natën edhe gjithat organizimin ja kam bërë. Sidomos për ato gocat i kam rritë. Gocët e polit vllaut. E kështu që ndoshta ajo është pak dallimi mes meje dhe Patrisit. Po tani me Vezhlit? Edhe me Vezhlit. Me Renen me ti janë, si i keni raporte, domethënë jeni gjithmonë të kujdesshëm me fëmijën. Gjithmonë, shumë gjithmonë. Kujdesh se domos Renen me ti janë duan shumë edhe janë afër kështu me moshë. Po 2 vite i kanë dallim. Edhe gjithaj ka goca kështu shoqe të rene, qënë nuk ka ndo një shok aty në lagja, asë në shkoqe që kështu që me Tjani, po të tankon, pëjtë Tjani, Tjani, a kartë Tjani që të luim, të shkojmë, të luim, të prindri tonë, ku shkojmë aty, më lidhemi bashkë edhe ata luim. Rene dhe Tjan? Berisha. Berisha. Patris? Deri në vdekje. Berisha. Deri në vdekje, Berisha. Gjithmonë. Në Instagram unë është mja bua dhe Sali Berisha aty. Po, Sali me që... Në certifikat, në certifikat, ashtu të ngele. Certifikat, pasaport. Ka emrin e bukur dhe mbi emën më të mirë që shkon me qëfar do emri. Edhe shqiptar. Jonida Berisha, shkon. Po, me gjithë shka shkon. Orgesa Gerta e lam, që ishte mora. Po, që më tonë që shkon. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Do luajmë diçka bashk? Basketbol. Basketbol, jo, po tani do të kemi mundësin të shohim dy artist, dy vlezër. Njëri do të këndoj, tjetëri do të luaj në Kongo dhe sigurisht simpatiko band do t'i shoqëroj.